për libra, them sa e mbrojtur ka qën kjo bos. Dhe për pak akoma desh besova, se këta heronjë akoma eksistojnë. Po kur shpres në botën ti me reale, so ma ku më përsijet e jam gati të fjell. Ti nxjerë nga trupi dhe me fuq t'i her, të gjithë ti po plit e reale. Të gjithë sigurisht kabina bëjmë shumit. Por si mund të pranoj njerës i pokrit, që të qeshin në sy e të fusin qdo dit. Do isha i lumë të botën ta kisha në dur, vetëm për një nat, vetëm për një qas. Por të shduke hipokrit do të servire të tër, kam frikë se në fund do të mbeteshin shumë pas.